Po ti çpe dashur. Po sigurisht që kam shkuar, kam takuar dhe unë miq të mi dhe nuk është e vështirë të shkosh të gjesh nga këta lloj kontingjentesh. Ka një shtab elektoral të tërë Partia Socialiste në Fier, ka një mini shtab elektoral në Durrës, ka dhe një shtab elektoral në Dubai. Këto tre kontingjente i vendosin drejtorët e policisë, siç është rasti i drejtorit policisë Shkodrës, që ka bërë një reagim që ishte më shumë ishte një autogol që ishte një reagim. Po zoti Braçë sot e sqaroi që ai ka qenë me Skyn, po pra, Skyn si ja të shpjegoj të ka. Marcela ekziston, që të thotë ekziston gjëja, ekziston. Po më fal pak. Kjo lajmi. Njëra nuk përjashton tjetrën. Nëse themi që ky njeriu është kërkuar të emërohet drejtors ditën e hënë dhe ky njeriu emërohet sot që është ditë e enjte, fakti është fakt. Pra ky njeriu është emëruar drejtor. Dhe e fundit për ta ndjes krahas se e përfundova, ajo që më shqetëson mua më shumë nga gjithë qasja që ka Edi Rama, nuk është çështja që Rama kthehet në një gjuhë që nëse do ta përdorja unë në rrugë, ju garantoj që polici më i parë do më shikonte, do më çonte në psikiatri. Nëse unë do përdorja atë lloj gjuhe, polici më i parë do më referonte. Psikiatrinë përdori sot Zoti Rama dhe tha që janë disa. Po pra, pas çështja është që Rama ka humbur qetësinë. Pyetja është pse ka humbur Rama qetësinë? Sepse Rama kuptoi ditën e djeshme nga shkuarja e Berishës në SPAK, kuptoi që njerëzit nuk e kanë braktisur Berishën. Do të diskutojmë, kemi edhe këtë diskutim pak më pas. Po. Tani dua të them ato njerëz që ai e di se është mërzitur. Po, jo. Oskar Dilar, se ju hap rruga vet, atje është rrugë e kryeministrave. Unë nuk presidenti, pra të është mërzitur. Unë nuk besoj që Edi Rama do të lutem Latristo. Unë nuk e besoj. Pra atë kosa prokurorët e SPAK-ut i ka emëruar vet, nuk mendoj do të jetë ditë e arrestuar për ta. Jo. Çfarë të mërzit? Ja do ta them unë. Po pse se e shoh që ke pak investimi i Zotit Rama dhe investimi i gjithë maxhorancës dhe investimi i një pjesë faktori ndërkombëtar është që opozita të jetë sa më dobët madje në kushtet ekzistenciale minimale për 2025-ën. Ta marrë parasysh. Nuk besoj se kanë ndonjë gjë të keqe që dikush të dëshirojë që kundërshtari të jetë i dobët deri këtu. Po më prit një herë. Pastaj mënyra të shpon tjetër. Po prit ta marrojmë gjë një herë parasysh. Ky nuk është problem atë që tha dhe Dhuli. Problemi për partinë, edhe mua, që jam deputet i Partisë Demokratike, nuk më dhim se hiç, po hiç fare, po fare ma fare, partia para Shqipërisë, para familjes, para qytetarëve shqiptarë. Por se prandaj është demokracia, do duhet që një tren, që është majoranca, me një tren tjetër më të vogël, që është opozita, të ketë një diferencë të vogël që do të thotë pak a shumë të hedhë një fare ekuilibri. Në një kohë që të ketë një ekuilibër në demokraci si çka çdo lloj procesi tjetër. Por në çastin që ti ke një tren me shpejtësi, po themi 500 kilometra të majoratës, dhe ti mundohesh me gjithë format që këtë trenin tjetër ta pengosh dhe të menosh që do thyesh kokën në momentin e fundit, në ç'kuptim. Këto po kërkojnë që ta shkatërrojnë në opozitën dhe sa liberishën. Pa diskutim që mundësia më e madhe do ndodhi.